Përshëndetje miq të dashur. Ju përshëndes në një tjetër epizod të podcastit ton, ku sot do të hedhim dritë mbi një prej misterve më të bukur dhe komplekse të jetës së njeriut, dashurinë e parë shikimi. Për të filluar, le të hedhim një vështrim më të thellë në kuptimin dhe ndikimin e kësaj ndjenjeje të pazhvendësueshme në jetën tonë emocionale. Dashuria e parë shikimi është një eksperiencë e fuqishme dhe e papërshkueshme, e cila shfaqet zakonisht gjatë adoleshencës sonë, kur zemra dhe truri përballen me një lloj magjie të pashpjegueshme. Truri ynë fillon të lëvizë me ritme të çuditshme, ndërsa emocionet e forta çlodhin zemrën tonë me një intensitet të pamatshëm. Por çfarë ndodh në realitetin e jetës së përditshme? A është ky mister gjithmonë i bukur dhe i këndshëm si shpesh perceptohet, apo fshehet edhe sfida dhe vështirësi të papritura? Për të kuptuar më mirë këtë fenomen, le të shohim disa histori personale që do të na ndihmojnë të kuptojmë thellësisht emocionet dhe sfidat e kësaj dashurie të parë. Njëra prej historive na sjell në një udhëtim emocional, ku një person rrëfen mënyrën se si dashuria e parë i shndërroi perspektivën e jetës së tij. Në anën tjetër, do të eksplorojmë edhe përsjatjet e ndryshme në lidhje me këtë temë. Disa ekspertë besojnë se ndjenjat e dashurisë së parë shikimi janë të pashlyeshme, ndërsa të tjerë shfaqin dyshime rreth kësaj. Në vazhdim, do të hedhim dritë mbi këto përsjatje dhe kontrastet e tyre. Në fund, ju inkurajojmë të reflektoni mbi këtë temë dhe të na dërgoni pyetje ose refleksione që do të diskutojmë në episodet e ardhshme. Faleminderit për dëgjimin tuaj dhe mos harroni, dashuria është një udhëtim i pafundëm emocional. Ju urime një ditë të mrekullueshme. Miru pafshim.